Pozim opozitës, të ulemi me qeverin për të luftuar korupcionin për të yrë në bashkimin Europian. Për të marë në konsiderat të propozim, duhet të shojmë ku jemi, momentin në të cilit ndodhet Shqipëria. Këtu në këtë parlament, nuk mund të flasim si kur Shqipëri nuk e njojmë, si kur nuk e dim që Shqipëria është vëndi më i korruptuar në Europë. Ky është realiteti, dhe këtë e dim gjithë. Departamenti Amerikan i Shtetit në raportin e fundit tha se korrupsioni është i përhapur në çdo nivel të qeverisjes, që do të thotë nga nënpunësi më i thjesht deri tek kryeministri. Tani në këtë situatë, pas shumë vitesh, kemi një drejtësi që ka filluar të luftojë korrupsionin. Si kur më parë politikan, ministra, kryetarë bashkie, drejtora, po thiren dhe po etohen. Ju lutëm kolegë, të roqa një herë vëmendje, nuk ketë më shumë respekt kohen, për kolegun që është duke mund të ndaloni kohën që kur kolegë të emin të barojnë mua betin të filloj unë. Nuk ka nevoj të tundi kohën, një afë që të pushoni. Je këtu për të më dhënë mundësi që të flasë. Ndryshe për çfarë jeni? Nëse faleminderit, soi qof. Faleminderit kolegëve. Tani ky është fakt. Jap shpejt, ke punti? Çketi mos e kemi mendjen ti. Çketi. Mos vim mendjen, takimet e mia i bëj vetëm. Tani ky është fakt. Është fakt që spaku po ju thërret të gjithëve të jepni llogari. Sikur më parë, pjesë më të madhe. I shikoni lajmet. Pjesë më të madhe, nga kryetari bashkisë, tek ministrat, juve, po tani ju firmosni, kështu që, dhe këta nuk firmosin më tani, jo më juve, kështu që, të gjithve, tani janë të zgjedhur, i keni zgjedhur ju, i keni votuar ju, po, shumë, që do të shumë, disa, si e do ti, kryetari bashkisë, të cilit kanë arrestuar nën drejtora, si të duket, të duket normale. Ta nuk kuptoj që korrupsioni këtu është thyer normalitetet dhe nuk u bë përshtypje askujt. Ky është fakt, sigurisht nuk është e mjaftueshme. Sigurisht nuk jemi të kënaqur. Jemi kritik edhe ndaj spakut, edhe nga drejtësisë. Jemi dyshues, sepse kemi parë shumë pak në raport me prishmërinë. Por si po sillet qeveria në këtë situatë? Kjo qeveri që Departamenti Amerikan i Shtetit thotë se është e zhytur në korrupsion. Në një anë kemi propagandën, në anën tjetër kemi faktet. Propaganda qeveritare thot që mbështesim drejtësin. Faktet tregojnë që qeveria po lufton spakun. Propaganda thot që amnistia është dhe ishte për njerëzit e thjesht. Ndërkohë që spaku heton dhe areston, qeveria për mes propagandës thot se do bëjmë një amnisti për të liruar njerëzit e thjesht. Fakt është që ndërkohë që pushtetarë të nivelit të lartë dalin para spakut, majoranca miraton amnistin për të liruar të korruptuarit. Ky është fakt. Propaganda thot që ne shkojmë në spak para se ta thras. Fakt është që spak thot se bashkëpunimi me policinë është zero. Se policia është e lidhur me krimin. Ky është fakt. Fakt është që spaku thot se administrata nuk referon as një rast për korupcion. E gjithë administrata. Propaganda thot se jemi transparent dhe nuk i fshihemi drejtësisë. Fakt është që kjo qeveri i kalon parat e buxhetit të shtetit në kompani të fsheta offshore. Është fakt. Fakt është që kur spak jeton inceneratorët, nuk mund të di se kush janë pronarët e vërtetë. Se qeveria i mbron me kompani offshore, por mund të merret vetëm me ata që janë prestanome. Me kë ka diskutuar Rama kur firmosi kontratën e inceneratorëve? Me kë ka negociuar? Kush është pronari i vërtet? Gjysma e kontratave PPP janë me kompani offshore. Nëse Rama do të ndihmoj luftën kundër korrupsionit,
le të tregoj pronarët e vërtet të kompanive offshore, në përmjet të cilave ka vjedhur vendin më të varfër në Europë. Kjo do ishte një ndim shumë e madhe për Spakun. Zdo kishte nevoj që Spaku të tonte. Mi afton që Edi Rama të shkoj dhe të tregoj me kë i ka diskutuar. Se Rama nuk mund mos ta di se kush i ka marrë paratë, kush i ndronë pas kompanive offshore. Se ka përgjegjësi, se ata mund t'jenë terroristë, ata mund t'jenë mafiozë, mund t'jetë krimi organizuar nga pas. Si mundet kryeministri të firmosi një kontratë me dikë që nuk di se kush është, edhe mban fshehur, e bën vetëm për një arsye, sepse po i vjedh vetë. Kjo është e vetmja arsye. Kam një vit që kam sjell një ligj në këtë parlament për të ndaluar pikërisht që tenderat mos t'i marrin pronar të panjohur. Ky ligj nuk mund të miratohet, sepse qartësisht anëtarët e qeverisë janë pas kompanive offshore. Në këto kushte, çfarë është ky komision që Rama na propozon? Propaganda thotë që është një komision në favor të drejtësisë. E vërteta është e kundërta në fakt. Ky është një komision anti-SPAK. Kjo është e vërteta. Një komision anti-SPAK. Do përdoret si çekiç nga majoranca për të vendosur vijën e kuqe prokurorisë. Për t'i treguar prokurorisë se deri ku mund të shkojë. Kjo që po ndodh në fakt është normale për vendin më të korruptuar në Europë. Nëse drejtësia fillon e lëviz dhe vepron si institucion i pavarur, është më se normale që politika dhe qeveria e këtij vendi të korruptuar të niste të reagojë. Madje ky është lajm i mirë, sepse kjo tregon se qeveria i trëmbet Spakut. Një qeveri e korruptuar ka nevojë për një drejtësi 100% të kapur. Sa më agresiv të jetë reagimi me amnistin, me komision anti-SPAK, aq më i rrezikuar ndihet pushteti nga drejtësia. Kjo nuk do të thotë që duhet të reagohemi dhe të presim që problemet e Shqipërisë t'i zgjidhë drejtësia. Drejtësia nuk mjafton. Zgjidhja mund të vijë vetëm nëpërmjet politikës, një alternative të besueshme dhe me integritet. Të dashur qytetar, lufta kundër korrupsionit nuk është vetëm kundër Ramës apo kundër Veliaj, që janë të korruptuar dhe duhet dalin para drejtësisë. Kjo luftë duhet të jetë kundër modelit që i ka hequr çdo shpresë shqiptarëve se mund të jetojnë në vendin e tyre. Lufta kundër korrupsionit është e vetmja rrugë që kemi për një Shqipëri në Bashkimin Evropian, ku secili mund të shohë një alternativë për veten dhe familjen e vet. Dhe një alternativë dhe një të ardhshme për veten dhe familjen e vet. Shqipëria nuk është vendi i parë ku po tentohet luftohet korrupsioni. Kudo ka ndodhur e njëjta gjë. Atje ku drejtësia ka vepruar, politika ka reaguar ashpër. Dhe kjo po ndodh edhe në Shqipëri. Jemi përballë një përplasje midis qeverisë dhe drejtësisë ku nuk mund të ketë dy fitues. Ose Rama përballet me drejtësinë dhe Shqipëria hynë në Bashkimin Evropian, ose Rama fiton dhe në Shqipëri nuk ndryshon asgjë. Në çdo vend të ish lindjes që ka hyrë në Bashkimin Evropian, kryeministrat janë përballur me drejtësinë. Në këtë përplasje shpresa e çdo shqiptari duhet të jetë që të ftojë drejtësia dhe të mbas Rama. Fitoria e Ramës do ishte një fatkeqësi e madhe për vendin. Shqipëria do mbetej një nga vendet më të korruptuara të Europës, më të varfra. Shqiptarë do vazhdonin të iknin dhe në Shqipëri do kishte të ardhme vetëm për pushtetarët e korruptuar dhe atyre që janë të lidhur me ta. Nëse këtë betejë mes drejtësisë dhe qeverisë e fiton Rama, Shqipëria nuk do hyjë në Bashkimin Evropian dhe për këtë Rama do shpall fajtor Europën, se gjoja nuk na do. Duhet të luftojmë që të humbas Rama dhe të fitojë Shqipëria. Shumë faleminderit. Vjojmë diskutimet, zoti Etienne Xhafaj, fjala është për ju, përgatitën zonja